mbetje të lëndve të djegura. O, bo, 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 bo. Diçka që është krejtësisht kancerogjene. Aty do me thënë ka substanca pa diskutim tepër të dëmshme që kalojnë në organizmin e pulës. Dhe ndikon ajo tek veza direkt? Pa diskutim, sepse veza nuk është imune ndaj gjithçka që qarkullon tek pula, në qarkullim, që hynë në qarkullim tek pula. Ajo do të qarkulloj edhe në vezë. Kështu që kjo është njëri aspekt i asaj që ka ne themi, jo natyrale është detyrimisht e shëndetshme. Ka një prerje midis ushqimit të freskët dhe ushqimit të sigurt. Të dyja kanë ato anët e tyre pozitive dhe anët e tyre të errta, që do të thotë siguria për mua, jo për mua, po shkencërisht siguria vjen e para. Ushqimi duhet të jetë i sigurt, pastaj vjen cilësia. Cilësia është ajo që nëpërmjet përpunimit për të qenë i sigurt humb, nuk diskutohet. Dhe cilësia nuk mund të quhet ushqim, fakt, po që i sigurt. Sigurisht. Nuk po shihemi ham ne, po da ky është një sqohet. Atëherë ne nuk dimë se çfarë ham. Ne nuk dimë se çfarë ham. Ne nuk dimë se çfarë ham dhe për këtë kjo është fatkeqësi e madhe sepse në Shqipëri ne dimë që s'dim se çfarë ham, domethënë, sepse në Shqipëri nuk ka kontroll. Edhe këtë e kemi dhe